Një ngjarje tragjike ka ndodhur në rrugët e rrezikshme të emigracionit në detin Egje, ku të paktën 18 persona kanë humbur jetën mbas fundosjes së një gomoneje pranë brigjeve të Bodrumit në Turqi. Sipas autoriteteve turke, operacionet e kërkim shpëtimit kanë bërë të mundur nxjerrjen e gjallë të 21 emigrantëve pa dokumente, ndërsa trupat e pajet të viktimave janë gjetur gjatë ndërhyrjes në zonë. Roja bregdetare bëri me dije se kërkimet po vazhdojnë intensivisht për të përcaktuar fatin e personave të tjerë që rezultojnë të zhdukur. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të sotëm, kur mjeti lundrues fillimisht ishte ndalur nga autoritetet, por më pas është larguar me shpejtësi drejt detit të hapur. Kushtet e pafavorshme atmosferike dhe dallgët e forta dyshohet se kanë qenë shkaku kryesor i fundosjes së gomones. Kjo tragjedi vjen vetëm pak ditë mbas një tjetër rasti të rëndë në Mesdhe, ku 22 emigrant humbën jetën pranë ishullit të Kretës, pasi kishin qëndruar për ditë të tëra në det pa ushqim dhe pa ujë. Ngjarjet e fundit por i kthejnë në vëmendje rrezikun ekstrem me të cilin përballen emigrantët në përpjekje për të arritur brigjet europiane dhe bën thirrje për masa më efektive ndërkombëtare në menaxhimin e krizës migratore.